ishë para një mëgjit kesh. Jeli në zanë jadë keri, ishë mojë zanë nuk, ishë jadë gësën të gjallë gjallë. Magar agar pa dohrajni kënë, tjeli që mëshid të gësën. Mëshid të gjashë gësën. Irshad farmo Rasulullah s.a.w. Walladhi nafsu Muhammadin bjedihi. Kasëm qëmë të mishë parvardigarë sëm, njëndis desh të kodrë të shmëz. Son gjani aziz që kash. Farmo ke, Koran pak rruzhu dohravën. Rruzhën rruzhu Koran pak e shkarën. Jeni ju zëbëni jad që surruzhu. Surruzhu padën. Kja që? Farmo, itë kërde se unë të stravo në eljarë jallë. Unë të qasë në gudojbis gëndit. Patë kërdoz gudojmë gardenë mës, nebër. Suot të dravo. Patë këti së ehti. Farmo ki tëmë këtë gjallë gjallë. Jeni ju të su duri dështi dështi. Tëmë këtë zjadë dhe që Koran pak forën nirit insansë në shenë mës. Itë kërdë unë të dravo këmë mës. Rajë mës. Jallë të rovën të gohë durën durën të durjo. Uanë su vapësënë varja muskëm të sandun. Farmo ki tëmë këtë zjadë gjallë gjallë nëri shenë mës Koran i mëgjid. Agar Koran i mëgjidës insan, Rivjen kërinë, në asë gjësë lëgjithë rozë.